për shkak të një politike jo konstruktive, marrja e statusit të vendit kandidat. Që do të thotë se janë bllokuar projekte të rëndësishme për Shqipërinë dhe për Fierin, të cilat do ndihmonin ekonominë e çdo familje fierake dhe shqiptare, por dhe do të hapnin vende të reja pune. Prandaj Elisia ka bërë thirrje dhe unë përsëri dhe sot këtu, duke patur në konsideratë se ditën e hënë vjen komisioneri për zgjerimi i Komisionit Evropian në Tiranë. I ftojmë të gjitha forcat politike që të dëgjojnë dhe të respektojnë aspiratën e qytetarëve shqiptarë për te bindjeve politike që Shqipëria ta marrë statusin e vendit kandidat, që reputacioni dhe besueshmëria e vendit të rritet kudo, por edhe për Shqipërinë dhe Fierin të hapen mundësi më të shpejta dhe më të mira për përmirësuar jetën tuaj dhe i kosisht për të shtuar vendet e reja të punës. Le t'i themi jo politikës konfliktuale, le t'i themi jo sherrëve për të kaluar, le t'i themi jo betejës së monumenteve, le t'i kujdeseni më shumë për të rinj, le t'i kujdeseni më shumë për të moshuarit.